Mirëmbrëma, yje të natën me Ulonën. Unë vazhdoj të jem sërish Andi Vrapi në rubrikën time, po nuk e di pse këtë sezon për shkak se nuk përballonin dot suksesin tim. Më sollën dhe një koleg tjetër që ta ngre në piedestal, domethënë, Kevin Kalo, që është njëkohësisht edhe miku im i ngushtë. Kev, mirë se erdhe. Nuk ka fare miku yt i ngushtë, mirëmbrëma miqë, po është e vërtet këtë sezon do jemi. Këtë sezon do jemi të dy bashkë në këtë rubrikë të natën me Ulonën. Kam fatin e mirë dhe fatin shumë të keq që do jem krah Andi Vrapit në këtë rubrikë dhe duke qenë dhe skenaristi këtij emisioni. Mendova që këtë vit, duke qenë se ky emision kishte një rubrikë kushtuar grave, vendosa të vazhdoj traditën maskuliniste shqiptare dhe nga gratë të suksesshme në ekran vendosa që të nxjerr dy meshkuj që nuk kanë asgjë në vinë jetën e vet. Fancy Luizit nuk është se pret ndonjë gjë wow nga ky, po gjithsesi unë mendoj që ky sezon do jetë shumë i suksesshëm, kështu që me suksesshëm se vjet do jetë erë, po nejse. Unë them të shkojmë tek lajmet, se me batuta me njëri tjetrin do zgjasim këtu deri në mëngjes me Ulonën. Po dhe paraprakisht duat ju kërkoj falje të gjithë publikut që të dukem sikur më kanë sjellë në zor këtu ose sikur përtoj. E bëj sepse në fakt me vërtet më kanë sjellë në zor dhe me vërtet përtoj dhe nëse i mbyll sy tre rradha si gjatë emisionit, kërkoni ndihmë. Sigurisht lajmi i parë ka të bëjë me Big Brotherin, se edhe po të duam nuk i shmangemi dot, po nëse mendojmë që këtë herë do flasim për ngjarje që ka ndodhur brenda në shtëpi, në të vërtetë do flasim për ngjarje që ka ndodhur jashtë shtëpisë dhe bëhet fjalë për konfliktin e titanëve të Krushëve, Robert Aliaj dhe Sabianin. Fillimisht Sabiani është prehur për dhëndrin e tij të ardhshëm që nuk dëshiron zorraxhin brenda në shtëpi, gjë që nuk e di me sa mend e tha, po e tha. Këto reagimet e Sabianit në fakt janë reagime tipike për një vajzë në klasën e 5, sepse ka përdorur këto epitete si Zora Xhi apo Çapa Çul dhe i kanë bërë unfollow dhe gocës së vet nga Instagrami, që janë fikse si një adoleshente që ose më saktë si një para adoleshente që nuk ka hyrë akoma në zhvillim. Po gjithsesi, më shumë se sa reagimet e Sabianit dhe të Robertit, unë mendoj që një lajm tjetër i rëndësishëm që ka qarkulluar gjatë gjithë kësaj jave ose kësaj periudhe javore, ka qenë rritja e pashpjegueshme e çmimit të patentës. Po gjithsesi mendoj që çdo lajm i keq ka dhe një lajm të mirë brenda. Edhe në fakt lajmi i mirë në këtë gjë që ka ndodhur është që duke u rritur çmimi i patentës do kemi më pak shoferë ferma nëpër rrugë, kështu që urime të gjithëve. Një lajm tjetër që unë mendoj që është ndoshta më interesant se gjitha këto gjëra tjera që ndodhin në Shqipëri, është një lajm për një çift, nuk e di kudo nëpër botë, nuk e di ku. Ku nusja pak minuta para se të ngjiten në altar, ka zbuluar se bashorti i saj i ardhshëm vinte akoma gjin nga mamaja dhe ky është një mesazh shumë i qartë për të gjithë ata djem që janë mbi 30 vjeç që të mbyllin deri më çelës kur të pinë te mami. Mos e kishe gjë me mua këtë mesazh? Sa vjeç je ti? 28. Okej, Kevin. Ke edhe 2 vite kohë për të pirë nga mami. Okej. Një lajm tjetër vjen nga politika, sepse sigurisht nuk mund ta lë pa përmendur politikën te përmbledhja e lajmeve të javës, ku Partia Demokratike ka reaguar skandalizuar për një batutë që ka bërë një komediane në një nga qoshet e Tiranës, një nga klubet e komedisë të Tiranës, ku praktikisht batuta ishte për protestat e opozitës dhe për organin gjinital të kryeministrit. Në vend që të merreshim me këto batuta, të merreshim më shumë organizime të mirëfillta politike dhe në këtë mënyrë dhe organi gjinital i kryeministrit do kishte dalë nga zyra me kohë. Bravo, bravo, koleg, sa serioz. Po gjithsesi unë do vazhdoj të kthehem në Big Brother dhe ju do thoni pse. Bëhet fjalë për maestrën që është tashmë edhe i preferuar e im, Kev mos murre. I cili ka deklaruar që pjesëmarrja e tij në Big Brother është gjëja më e rëndësishme që ka bërë në jetë, ndërkohë që ka një fëmijë dhe është pritet të një fëmijë tjetër. Nuk e di këtë pse duhet ta thoshte patjetër maestra, po. Ka duke kap pseudonimin Amarildo. Nëse kalojmë në lajmet e tjera që nuk i përkasin Big Brother, se na duket sikur flasin gjithkohon për Big Brotherin. Në lajmet e tjera, kompania famshme e modës Diesel, që të ju të gjithë me siguri e njihni, ka vendosur që të bëjë diçka të çuditshme në sfilatën e tyre të fundit ku prezantonin koleksionin e tyre pranverë verë. Ato në sfondin e sfilatës kanë vendosur 200.000 prezervativ dhe mësohet që menjëherë pas mbarimit të saj, 100.000 prej këtyre prezervativeve ka shkuar në shtëpinë e Ermal Fezdullaut. A mund të çojmë edhe 100.000 të tjera te shtëpia e Eduard Grishaj se dim çfarë ndodh kur ai Don Big Brother. Çfarë ndodh Andi? Le të mos flasim për këtë, se kemi një ftuar që do na tregojë ajo çfarë bëhet gjatë kohës që bëhet Big Brotheri. Por më shumë se sa të merrem me çfarë bën Eduard Grishaj në shtëpi pas Big Brotherit, unë mendoj që të kthehemi te ajo gjëja për cilën jemi mbledhur sot që nuk janë fare lajmet, por është kusht tjetër përveç se e ftuara jon dhe koleg kam gjetur një ftuar. Haj herë se ti na habit me këto vendimet që merr në jetë. Pit pastaj. Dhe duke qenë se jemi në puntatën tonë të parë që unë nuk jam më i vetëm, por kam fatkesish dikë tjetër nga mbrapa për të
kujdesur për të. Kam zgjedhur një të ftuar shumë speciale se kudo ku ka shkuar, në çfarë do lloj emisioni që ajo ka shkelur për herë të parë dhe jo vetëm, ka sjellur të mira. Ishte te dikush tjetër, ai të shkoi hyri brenda Big Brother, i eci mbar, u ritëm followersat, kështu që shpresojmë inshallah të futemi Big Brother, po. Këtë e bëra për kolegun tim që ta mbaj me të mira. Po, shumë faleminderit Andi, megjithatë, atë kemi sot këtu jo vetëm që na flas për veten, siç bën zakonisht për këto rrjete sociale ku është edhe shumë e famshme, po e kemi përditur edhe për mendimin e saj për gjëra që ndodhin rrugë, sepse unë personalisht jam shumë interesuar për mendimin e saj për aktualitetin. Pra, Sonja dhe Zotrin, Çuna dhe Çuna, se gocat s'besoj se të jenë shumë të interesuar për këtë. Sonja dhe Zotrin, Serena Sula. Ta-da! Sa e bëm vetë orkestrën. Artistën e kemi, instrumentistët i kemi, kështu që jemi okay. Serena, shumë faleminderit që pranove të vir, se këtë periudhë që je live në TikTok gati çdo ditë të javës, nuk është se ke nevojë për të ardhur në për intervistë, por ne të falenderoj. Jo, do të vijon të s'bën, sidomos për ju dy herë. Sidomos pasi ke dy herë. Shumë mes keni futur ju, çfarë doni ju të dëshni keni futur mes? Kevin e kemi të lidhur. Kevin mos na ngacmo shumë. Unë jam single, taksirati jemi. Jo, dy keni futur mes, unë e di, për çam keni futur për treshë, sa e di unë, për çam keni futur. Ti di është. Ka gjë më thënë se jam thënë unë. Serena, në Ramazan ose Serena aman. Unë jam thënë unë me këtë që të lidhur, nëse vit me emrin. Okej, unë po. Ja di. Unë jam shumë gati që ti nga ky emision. Jo, okej. Kevin aty e paskan. Gjithsesi Serena do të pak serioz, se ky është një emision serioz, nuk kemi si emisione të lartë poshtë. Më thuaj një herë si ka nisur ky vit 2023 për ty? Ky vit ka nisur shumë mirë, shumë super, si që më veshët dhe sot, kështu ka nisë flakë. Si rallë herë jam buluar. Ja, shumë, herë parë se jam buluar, shef, sëpse dialet zbuluar në dialet klipit, që do vit. Ke një klip? Po, po. Interesant. Dialet atyre. Po, e ke ndame një, do më thë një, ty ju fut muzikës, se ty ju ndahem. Po, po, si ndahem. Po, me këtë e bësh këngën? Të bëj, këtë këngën e tret e kam single, dhe këtë po të bëj këshu. Nudo fare. Si nudo me? Nudo fare, pa ta nga fare dhe. Pak për e sigur që... Nuk i logarit fundet të gjyra, të është direkt të brëndshme. Videa do të fika rekordës shikush për rje, dhe më thënë. Po, po, vetëm një rje cipër do kemë, kështë që pa ne jam vesh sot. Shumë falim dhe që u vesh. Do të me këthi diçka për mësë jam vesh, të të jeni një gjo për mësë. Kemi këthe për mësë. Kam një pytje shumë serioze për ty, që kam dashur shumë të bëj gjithmonë. Pse je këshu? Pse jam këshu? Gjithë mund këtë është më bërë këtë piti pëse jam këshu. Shiko, unë jam këshu sepse jam vetë vetja edhe nuk kam dash me ndryshua si herë këtë gjotë që kam njësë, këtë uktim. Edhe pëse ndoshta kam pas shumë kritika e shumë më thejtë, thasha kupton komendë negative si në Shqipëri, ama unë gjithë mund kam hecë me drejtimin që në shof jetën time edhe i pëlqen së pëlqen, unë jam këshu. Do me thënë ti, nuk është e ke kryuar një personash që të bësh e famshme, që të bësh lek, që të bësh... Ti je këshu gjithmonë? Jam këshu, jam gjithë kohës këshu, po kam qenë që e vogël këshu. Bravo ti. E kam karakterin tim edhe nuk... Shumë mirë. Po, ja del, ja del? Ja dal, për zotën, është i qik stres kjo karakterin, se se këtu në Shqipëri nuk është e ka këshu si unë. Se ti ke edhe mamin edhe babin i ke shumë supportive Aty i kam gjopë. Prindrit të kanë shtyra, po tjesht kanë parë si e ti dhe tjesht kanë thënë okej, të kanë pranuar? Jo, ato po, normalisht ato më kanë shty mu, jo, a kuptor, ato më kanë pa mu se si jam. Po nuk kanë daluar? Po, jo, nuk kanë daluar, si e. Dhe më thamë, me ate këpërcin time, po ja kam dalë, dhe më thamë. Bravo Titi dhe Vera. Bravo Vera. Bravo Vera. Filim ishem Instagramin, tani jem po merë shumë e TikTokun dhe bën live-et në TikTok që thyjen audiencat e TikTokut me personajet të ndryshme, se këto thyrit i ke këshu pjesë e personalitetit të në. Ka qëllime me dvete. Vdesëm për thyri, si kam mundësi e burgjit Ore, thyre live është që fitu t'jo. Po, shiko, është vërtet që fiton lek nga live-et e TikTok-ut, se ka shumë personaje që thonë fitojmë lek nga live-et e TikTok-ut, nga Luanët, nga Aviona që fiturin aty, por realisht si funksionon. Ta the mund realitetin. Do më thënë që, se dhe unë duat të filloj të bëjë këshu live-esh, jo si ty, do më s'kam që... Ja, mund dhe t'i pashkosh, do më dhe fust live una, do më t'fut. Jo, jo, Serena, jo. A je gati për të shumë prejtë Andi. Jo, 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 shiko, Zemre. Mu ngellin duke më sharë për Big Brother, se përbaloj, do t'jo të futëm lajmë të ty. O, për që vret me enë, Zemre, futë e i splif, aty dhe që të. Oke, këta e mesajët që i duam. Mami, po me që i duam. Mami, mos e dëgjit që mami, sorry, mami. Ta thuaj të ashtë të vërtetën, sa ne këpërë të gjëja. Tjesht, në ndetë nga të regoj si funksionën kjo gjëja e TikTok-ut, si futesh. Ju bëni, do më thënë, si ndani lekot më ato që bëni live-et. Ja, të themu, njësë. I mërë gjithë, sërinë. Të shi. Tani, atë shumë sa thënë këto, nuk është. Sa thënë këto, ku dionë, milionat anekti, unë nuk është se kam pasë shumë qëlimin të lajvit TikTok-ut për lek.
Eu nuk është pse as se kam pas, un kam pas gjithmonë. OnlyFans. Kam pas qëllimin për fituar lekë. Qëllim, ë? Qëllim kë kam pas un. Për fituar. Te OnlyFans më shumë kam pas qëllim. Okay. OnlyFans më ka ecë më shumë se. E po shumë shtrenjë kjo Serena 30 dollar sa e ke. Po nuk ka shumë shtrenjë, shumë shtrenjë. E vallaj Serena. Mja të bëm një grup tu shtim gjithë lekët. Bëm një grup shtim gjithë lekët, kameramanët, regjizori. Edhe Ulona bashkë. Jo, kam një se ti tash je marrë vesh që ky është ai që të ngacmon, kurse unë jam më i seriozi që s'është i lidhur. Na një kompliment i herë të dy. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jam të duke ndjehur shumë rehat. Se te kemi ndjekur në çdo live Serena, je pjesë e jonë ato çfarë. Sa mendon Serena për rritjen e çmimeve të produkteve të sportës, pra bukës, vajt, qumshtit, vezëve, qumshtit. Ça si mendon ti, si ndikon kjo këtu? Po as ti kon fara sa kam menuar ne. Po pse sa bukti? E, a di se son si bëkur kur llogaritë e ushqimeve, me çka po marr? Un ha krudo me zemra ku merr unë. A mund të ti? Ti ka qenë nga fundi që ke gatuar apo s'ke gatuar ndonjëherë? Unë di, po ne po them, nuk marr kash nga kjo pjesë. Un jam zero këtu. Do të thon, ka të thotë që s'bën lekë se nga TikToku se. Shikoj, tani jo, këtë pjesën e dia, do t'ja ulni çik shpinën tash. Ne. Do t'ja bëjmë thirrje tash, dia ulni çik shpinën. Oferta për 7 mars. Po po për 7 mars. Okej. Zemra, di them kur ministri det për drejt, ulaj çik shpinën, ka thënë seri në atë lutë. Faleminderit. Mesazhet që duam. Shikoj Seren, se ti disa herë je drejtuar kryeministrit. Jam drejtuar. Të shpërgjigj në herë. Jo, herë jam drejtuar, por ku jam? Një herë në portal, një herë kam. Në portale po, po në TikTok edhe kështu gjithmonë ke shpirt dëshirën që ke dashur ti gjithmonë afër kryeministrit ta takosh, bisedosh me të. Po asnjëherë s'të shpërgjigjur? Jo. Po për çfarë? S'ke marr asnjë. S'ka marr asnjë. Bravo koleg. Për çfarë mendon se do fliste më? A di pse kam qef atë zotin Roma i madh. A di se jam vështirë me të kuqe mora shef mor. A është fushat direkt ka Ilir Meta, po s'ka gjë. Ilir, se kush është kjo? Ilir Meta është i kuq. Rama është mash. Se është mavi. Po mirë, aty ajo. Edhe Meta mirë, zemra e mirë. Edhe kush të thjellë një veshje mavi për gocën e dashur. Mavi këtu. E, a vesh kë me bluzë, tash çfarë është kjo? Jo, jo, është jeshile, jo, jo, zemra mos ta katrom me gjë politik. Okej. Tash pse jam drejtu unë do thoni ju? Unë jam drejtu sepse unë e Rama kena një gjë të përbashkët. Çfarë do thoni ju? Ne kena nudizmin publik. Por e kam seriosisht, se që ka me qesh. Okej. Okay. Më të vitë task forca tani, po gjithë si. Por e për zotën, ne kena nudizmi publik. A i ka dalë dikur, po, kam dalë edhe unë. Unë nuk mendoj që keni vetëm nudizmi në gjithë për bashkët. Keni një titull, keni një titull për bashkët. A i artist, i artista. Po. A i modern, unë moderne. A i fletë kështu pa komplekse, unë pa komplekse. Okej, okay, vetëm sa ai nuk bën live TikTok si. Ai s'bën live. TikTok është gjithë aktiva, je dhe shumë gati për po bën Sali Berisha live TikTok. Në vërtet? Po. Dhe fusim edin TikTok. Po, pse në Berisha nuk e bëj live në TikTok? Jo, mos ato Berishën patjetër, kupto po. Edi është çik më i mirë, më i mirë dhe më. Jo, okay, pas ka shefi. So, ti zoti Sales më shumë marr çunin se. Shpati zë, Serena, më martua këtë ver. Se la ku jemi lajmë, sa u martua. Sa e tha vetë, sqaroi në fillim se nuk e ka problem, nuk është xheloze, nuk është xheloze. Nuk ka problem me këtë, jam thonë zemra me këtë. Ndërkohë Armina left the chat. Nëse un kisha plan ti pyesja kush fiton zgjedhjet e ardhshme për DPS, po do të bëhej shumë qartë që kush fiton. Po. Kolegu im seriozi të pyet për zgjedhjet, po unë të pyes për një zgjedhje që është akoma më e rëndësishme për shqiptarët se vetë zgjedhjet elektorale për bashki që është situata brenda Big Brotherin shqiptar, Big Brother VIP-in. Po. Ti e ke ndjek besoj. Po, e kam ndjek, domethënë e kam ndjek. Mendon që Luizi do e fitojë? Në TikTok kush ka dalë këtu në rrjetet sociale? Shiko, aty i erë në ratë parë mishë më hasë këtë pjesën e bishë. Mos ta hasë, hajde Serena. Se ka mua bejtë për veshë, më nga të hajde. Shik më nga të. Ta shi, aty i erë kanë futë shumë, kanë futë të futë njerës pa famë aty. Në thënë, nuk e kanë, aty e Big Brother VIP, futë kameraman, më falë një, se nuk e kam me në atë fara. Ku di unë... Beati. Instruktor palestre. Instruktor palestre. Shpati. Vajza Sabionit. Hajde, hajde. Ja, ja, është e famshme. Se për qajtë njës famshme nuk e ti. Vajza është e famshme për qenë me Vajza Sabionit. Ore, i Vajza Sabionit, për nuk është të kina i gjohë konkrete. Do kështë qefë të një bratë? Po në mërë që po. Së të jesë kartë, apo? Pa tjetër. Jo, më tha, qiko, kam folën më atë. Me ka? Me Ju di se jam. Vazhdo për këtë. Edhe tha nuk e kam unë tha casting këtë vit. Pse kush e kishte casting? Tani se kush e kishte casting? Nuk është casting këtë vit. Hajde më revesh zemra. Për të gjithë që të kuptuar do vëmë një kështu për kthimin e të vonshtë. Shikoj Serena, tani ke mundsinë
që përballë një publiku që le të themi që është më mirë, te kamera aty përballë teje bën një thirrje publike për të gjithë ata që bëjnë casting dhe casting e Big Brotherit për Arbanën dhe për Godo aty brenda. Për të futur ty në Big Brother, mos ta bëjmë ne, bëj edhe thirrjen. Kamera që gjithaj e jepja. Thirrjet e bosit të çonin. Vazhdo. Thirrje, tani ti bëj thirrje gjithve aty çajin aty. Ora do mfusti mua këtë vit ingu tani. O vitin tjetër, o do mfusti ju mua ose do vi unë me zor aty te ju. Kaç po ju them. Bëjnë e kërcënim, bëje. Kërcënim pra drejt. Se janë gratë martuara. Do t'ju vi mua aty, do ju vi me zor kam përtuar. Me live hap do t'ju vi. Papa. Unë jam shumë kurioz të di mendimin tënd për Luizin, me çka ve. Për Luizin. E kam edhe patriot. Patriot, po, patriot. Po. Luizi është okay, është aty, nuk është i mirë, është i mirë. Po, ja, nuk është i keq. Çiko, ka një gjë Serena, se kur thotë kështu është i mirë, kështu ka dikë tjetër në mendje që do të flasi për të. Kushtë vjen në mendje Serena? Për këtë do të flasë. Jo, jo, aty, çiko, aty brenda herë Luizi normalisht është më, din. Un po flas për ato çunat aty, më se ka çuna jashtë shumë më të mirë se ato, kupton? Un po flas për aty brenda, që ishte Luizi dhe Karisti. Pam. Ma çunat më tri këto janë aty, a kupton? Ai Luizi është çik më. Është në shpati. Po pa ky instruktor, ose një fshafar, unë. Është gazetar se na po. Çfarë? Gazetar. Gazetar. E zi. Mos i prish më dhënë se më thon në intervistë se pas nesër. Ah, jo, po ti jemi më zemra të shumë nga unë. Unë mendoj mos është instruktor palestre. Po nga gocat. Si nga gocat po ta dea. Edhe jo kur çaste e kërpesa lumi. Okej, okej, okej. Edhe vazhdo program. Po po, prit. Edhe ky është çik më i shkallë, a kupton, më zgjut se këto të tjerë aty. E bën diferencën, a kupton? Po, ai nuk ka asnjë tip si unë aty brenda, se. Pse? Po të hasim një tip si unë. Ishte në fakt Kevina që po e gatmonte. Jo, ja, unë Luizi do shkosh mirë, si me siguri. Ajo, ajo ka bë gabim, ajo u çu shumë. U çu shumë peshë. Nuk do të bënte ashtu ajo. Për çfarë si tha shkepje? Po mirë, mëse më tash ti si e virgjë. Okej. Çka po çosh peshti? A do më shka politikë në Luizi? Çka ke kinë menjë? Kevina, kur të kesh kohë, po një telefon, bën një tregu Serena për asun të bëj. Po çfarë, mëse më çon erosh aty? Për çfarë? Mirë ka, na ka shumë mirë. Aty është realitet, a kupton, nuk është se. Nëse vazhdojmë me gjërat e mia se ky e kanë Terezi me këtë Big Brother. Po pastaj do kalojmë te gocat. Po. Ja vetë të lëmë e drejtë. Ja rregulloj unë aty, hiqë qafe atë. Do të ditë çim mendimin tënd për pushtimin rus të Ukrainës, çfarë mendon se u bë një vit luftë tash edhe çfarë mendon për luftën? Për luftën? Po. Cilën luftë? Në Ukrainë bëhet luftë në Rusi. Në Ukrainë në Rusi bëhet luftë tash seriozisht? Po. Ka një vit vdesin njerëz atje. Ore sikur a mbyllin një herë luftën. Sa shumë vazhdo ke luftë. Vërtet luftë. A koha është luftë aty? Po po. Për çfarë luftojnë ato? Po kush e merr vesh për çfarë luftojnë? Për çfarë ka i vit që luftojnë? Po seriozisht luftojnë akoma ata, do të më shkruan me i qetësu. Do i qetësojë. Një takim me Putin ti. Një takim me Putin unë, opa ata, direkt. Edhe me Zelenski më thëjë. Po Zelenski nuk është se ndalon dot luftën, takon Putin për të ndaluar luftën. Bëhet më i qartë në mendime, po takoj se. Po, dorëzo direkt se Zelenski. Le fare Ukrainë. Vjen në Shqipëri, shkon në shkollë. Shiko, unë mendoj koleg, Më shumë se sa na çove në Ukrainë, ta kishe pyetur për një gjë që është shumë alarmante në vendin tonë. Çfarë këtë gjë? Theva dhon serioz, po ta bëjmë një pyetje serioze, mos marrin kështu, se serioz. Rritja e çmimit patentës. Patent. Ka vajti milionë lekë. Këtë kam dëgju, po, këtë kam dëgju. Ti ke patent vet? Po e kam tash 2 vjet. Po nuk ta hoqën apo ja hoqën? Jo, mu çu çka kush më heq më morë. Desim policë pas mëtim thonë. Se ti më thonë mua më heq më patentën. I përshëndesim herë gjithë policinë. Po i përshëndesim. Ja, pra nëse e ishin patentën. Po normalisht si ja ishin. Ju dua ju të mia. Jo, se mbaj mend videon që u bë virale që ju kishte ndalur policia, po nuk ta hoqën ty, ja hoqën jo, personi që ishte me ty. Po po. Oh, bravo ti që përmendishin shumë emra. Ç'në ti kështu? Ë? E po, unë këtë e përmejnë, rapëtja, i dhash reklam. E, më falë, me që e hape veceve. Okej. Qiko, unë mendoj që të bëjmë pak pushim Serena. Po. Patente një herë për t'i erti, këtë shmimin e patentes. Një herë ti, me gjithë të pushime, idiot. Për t'i erti, se du të me fonu për shmimin e patentes. Është do Serena. Aty ja kanë qu mirë, kanë bësë ja kanë qu aty në. Ato që së tin me peqa kështë bëhaj, ato buzi, si kështë... E, ato po, jo, shoferve të mamë, ato buzi kështë Serena Suling. Shiko Serena, se me që vete përmenda Arjoni, nuk ta përmenda unë, vete ke fajnë. Shiko, atë ka shkuj, ta është bëj gjallë, që ka ndodhë? Po pra, se së bëj gjallë. Së shbë? Jo, mësë nuk u bëj gjallë atë për ju, lëgë. Aha, po të shi, po të shi vënë? Më vëgë se kështë rëmë burë të kohë. Se ka iku, se që a bëndi, asë telefonisë më hapë të jasë. Se të qishtë një vendim gjukate që... Po, gënje e shtërkisht atë, a, mi që ma hasë, shef, më ka shkruj, po po, më ka marrë telefon, edhe i thash, unë në prekupova, ku të thash, a do futësh me vërtet mrejnë, i thash, që pashmë për portale. Edhe tha, jo, me zemra tha, edhe
është thjesht e kanë bërë kota sa për lajm, për kështu për portale, kështu zëmëron që në vëmendje. Po ka ishte nga burgu. Okej. Fisën ndërkohë fisën nga burgu. Me çuna. Okej, Andi vazhdo. Çiko, po nuk ka nuk ka shans më kthy mamat. Zbohet laf. Sa kështu thonë ju, pastaj. Ja, ja, jo, zemra për çdo unë atë më. Vazhdo. Vazhdo pastaj. Faleminderit Serenc, se ne kemi përgatitur shumë pyetje, po kemi edhe një sfidë shumë interesante. Se më mund deri nëse më paroni, e kemi kuptuar këtë, prandaj po ndërpresim. Kemi një lojë me shoca, por që ta shpjegoj pas siglës. Ndjekim siglën edhe rikthehemi. Okej, loja është shumë e thjeshtë. Kemi ca emra këtu që do ja themi Serenës dhe do na tregojnë nga një sekret për këto emrat. Nëse nuk do pranojë që ta tregoj sekretin, duhet të pi shocat që ka këtu këta holina. Je gati të gjithë mund të ta mbaruar akoma? Dhe në qoftë se ti pi më shumë shoca se sa përgjigjesh, do t'i çosh një voice message kryeministit Rama. Pra, ëndra, ato do bëhet realitet, do ta japim ne numrin, numrin tamam këtë radhë. Numrin tamam. Po, mos më rrëni. Nuk tre. Ne tre publikisht. Hajde. Vazhdo me emrin e parë se shumë bukur. E ke ti, nuk e di pse e ke ti pikë të dobët prandaj. Vazhdo zoti. Pikërisht jam qep me bukë me vete. Stresi, do na tregosh një sekret për stresin. Stresi. Nuk të gjon se është brenda në Big Brother. Është Big Brother. E ngjon brapa po s'ka gjë. Me si, do ta ngjem brapa pastaj. Shumë marr në telefon. Stresi, çfarë them ndaj gjë për stresin? Do tregosh domun një sekret. Një sekret për si që se di publiku. Që se dim se po ta dinim sa është sekret për tani unë do ta pi këtë? Jo, jo, jo. Do ta pish. Po tregova nuk do nuk. Po tregove nuk do e pish. Po, po... me pi unë gjithsesi, a kanë gjë? Prit. Do të pish Serena, mos ke gatë. Ai vona. Nëse tregon sekretin nuk do pish. Nëse nuk e tregon sekretin do pish. A okay. Po më dash me pi unë prapë se prapë çako. O Serena, vazhdo. Ti pi gjitha. Për stresin e gjë që se di publiku, po tani. Stresi është shumë fetish. Kafe, çka? Po, çka fetish? Këmbë? Çka fetish? Këmbë? Oh! E shi si e fetish? Oke. Çka ke imur qa pote? Asgjë. Shumë bukur, bravo. Këmbë ta, më fandi... Bravo, stre... Bravo, stresi, bravo. I imaginova. U, direkt kë imaginova. Pa fe mund emrin tjetër që mos vazhdojmë me këmbë të stresit, pa. Stine. Me këmbë të stresit. Stinën. Ama në zemra se na bënë me zemër gru në vetë, atë do ajo. Mund ta pish. Ja fusë edhe unë një kështu edhe pse sa tjerë ja pas kanë fusë kështu. Çetë ti. Ajo pa komentë ja vet vet sa më shef mua ama. Që ta pidë më thënë. Nuk është se e shqetësove Serena, po gjithsesi pije se s'po na tregoj gjë. Hajde. Që mos rrezikojmë diabetin të gruas. Ashtu ai kam producent, më zemra kam shok ngushtë. Duket. Shok, shok i jena, shok, shok i jena. Gjithë, më në okej, okej. Shala zvdes nga Elko. Na thuj ti emrin tjetër, Andi. Po, ja ta këthim të herë. Ska gjë, se në gjone. Klevjo. Qa di ti për alkoholin. A ta pide këtë? Ti e di. Të shi, në qëfë se kene sekret për Klevjon, mund të nga të regosh, po në qëfë se nuk do të regosh, je lirë të pish. Edhe Klevjo është njëtë si ky, si stresi, e këtu nuk kam që me të... Nuk kam çfarë të treguar. Ndërkohë që treguam. Kam çfarë të treguam. Ndërkohë që treguam. Vazhdon duke treguar. Nëse po deshe pije, s'ka problem. Jo, jo, tregova tash imu. E po mirë. Iku, do tregoj, do tregoj tash i. Jo, jo, do pish. Do pi. Po ti mo. Ju e kuptoj. Me zor. Pije. Do ta pi. Pije. Presim për këtë moment sublim. Emri tjetër është Fero. Unë bytë. O, sa përmeni këtë emë më bytë. O, që më ke përmeni më burë. Fiksimin e... Sa është në anglitës, i bën letrat. Fiksimin e adoleshentës. Po jo, dhe këtë smune me ashtu gjozë shkreditë, përse. Arbenita lef dhe qatë pas taj prapë. Se e kena pas histori hirë, ne prapë të është i vazhdojmë. O, hajë hirë. E vazhdojmë i prapë? Po kam fol, kam fol. Ti pse më rreshtë të shojë në dalin nga burgu, më shoh. Kam fol, më thënë. Ti je gardian e burgut, që më ndihmë të të shojë në burg, në qeli. Gjithmonë ta shojë në dalin për burgut unë kam. Okej. Edhe pse si heq stresin. Mraft pika. Po pra. Ke unë gjithmonë. Çuna kanë njërin nga ju stres? Kush është nga burgu? Kush është nga burgu? Kush ka ardhur nga burgu? Mos na ngacmos nga kameramanët Serena. Atëherë, do prisë do e pimë, mos ta jetë të po, ja ti. Mirë pafshim. Ecë, pritë radhën këtë dera. Pritë radhën këtë dera, mirë. Jo, mund ta pi, po. Në qofse do mund ta pish, po nuk quhet. Do më thënë, edhe shoci i Klevjos, edhe i Feros nuk quhet. O, i... Gjithë si të pi, edhe i Stine, sepse harrova Stinen. Gjithmonë harroj Stinen. Tolë.
Ktheje. Jam të turbulluar me zemrën. Po po. Sa shpirt mos e nazuar se na kuptie. Dhe emri i fundit që ti e nise, po këtë herë do na tregosh sekret sekret. Është Kris Dargoti. Ndërkohë që ti mendohesh ta na tregosh un po çoj numrin e Ramës. Oh, se tre i bëre. Na thuaj sekret. Ah, Krisi. Do thush patjetër dashis se ato shaan. Jo, s'kam folur për Krisin kështu publik. Sa po fole? Do flas për tani do flas. Jepi. Jepi. Ça do t'rrogoj në mesazhin? Ça do t'rrogoj unë ti? Mesazhin e Krisit, okay. Vazhdova. Se ça mesazhe i dolën Krisit para sa kohësh, po. Ça do t'rrogoj? Hajde ti të mbushe. Roberti ja pastaj në urgjencë. E, Robert ishte aq i lyj kështu, thotë të zi. Po edhe Kristi, në qoftë se ai lyj, na. Jo, kur kam ta kur kam ta gumosi ka pas të zi. Ça ngjyri ka pas? Pas sa stresin edhe Kristi. Nuk i ka pas. Ça ngjyri ka pas apo? Nuk i ka pas lyme fare. Mund të lexojmë mesazhet? Hajde. Që të mos i tregojmë publikut se nuk është etike sa i shkretësh atë. Ke po un thua po. Ti trego Lali çka. Jo, se Roberti i kënaqet se ka dashur femër origjinale, e kupton? A ka kërkuar publik femër origjinale? Robert po thash mos fol Robert. Po bën Robert shumë Robert. Mi thënë 100 herë mos fol. Jepi zemra. Ose mund të lexosh ti mesazhet. Po, çuja pas kanë çu video. Ti s'jam gati. Mos na lexo, mos na lexo. Ti lexoj që nuk duam ti dim do ai tregosh pastaj në ç'a do tregoj un ti fën. Okay. Kam frik. Ja do të keni gjë. Ka bërë on the rap. Ti më. I vjen më shot këtij më. Nuk është, jo, jo, nuk është, nuk besoj se. Jo, jo, nuk besoj se do e pranoja shumë lehtë çivja në mundot Kristit. Shotin aty këtë do pi unë edhe. Edhe vdesin. Hajde këtu. Hajde bio bio super bio, mos i bëm me gjat thonjt. Që është Serena, sa emocionon. Okej, un po. Okej. Oh! Kristi e pas ka ftuar te një hotel. Okej. Okay. Nuk po e marrim me mend. Jo, nuk e bëj këtë shotin. Okej. Okay. E lash kët, iku. Okej. Okay. A bëj gjë? A bëj gjë apo jo? Oh, jo, shkova me lyk kështu. Me lyk. Ah, po, okay. Me një kryp fati këtë. Po. Jo, po, me lyk thojt, a kuptam. Po. Më thirë me lyk thojt, unë në një mova me lyk thojt. Sot ka si motra, kupto, edhe. Sigur nuk kishte hallë mjaftueshëm Kristi këto kohë. Shumë bukur. Pas Zazas vjen edhe Serena Sula futet brenda dhe i zë vendin aty. Serena, shumë faleminderit. Faleminderit që ishe me ne. Kjo ishte intervista jone e parë. Në fakt e jona nuk është e para se ne jemi takuar një herë te premiera e filmit Termalit. Me vërtet? Gjithsesi ti s'mban mend se ishe zënë duke parë veten duke i futur llapën aty në film. Si të mpuzë atë herë të dy mu këtu në faqë, si jam e fërë. A jesh i lidhur, unë të pëllë, po të fikim kamerat një herë. Ua, të kam, më fi kamerat, orë në faqë, orë në faqë, jam mpuzë. Dhe putin kemi, jo, se? Se? Se rrët për të të gruja të për faqë? E rrëf gruja, ama, se që që gjeti. Tref gruja të për faqë? Po, po. Tref gruja të për faqë? Hajde, hajde, kem, hajde putin, hajde, hajde. Kam nga leze. Hajde, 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 mos u kthe, mos u kthe. Jo, nuk kthe, mos u kthe. Ose po kthe nga ai. Se do ta haj gjithmonë unë. Ja pra mi që jeton një... Ej, ajde me puta më më dashi qaj. Jo, hik të shi. Ajde mi faqe ta më. Ikse ti abuzon. Ikse ti regjizori të fi emisiona dhe të kamrën nga unë që kam dhullë të emision. Ajde pak të të pusit ta shofa, a puson mirë se Kristi. Shumë falim që nga ndoqit. Prit, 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 prit. Ti do t'i qosh njerë vojsin Ramës, i e para se t'hikës, se si këm pa i qohu vojsin Ramës, se t'kam qohar numrin, kështë që, hajde Serena. Si do ikim ne pa këtë gjon, pa të rëndësishme. Mos të merë në kamerë Serena, po qoj vojsin. Ja, ja. Direkt vojsin, shprem lirë shumë. Apo do t'i qosh video, kështu selfie. Te qoj video, thumë. Po qoj. Për e tani se kam e bo një thiri shumë kështu, shumë hot. Jepi. Për e tani. Përshëndetje nga unë, Serena Sula, mua, po të dërgoj këtë video nga MCN TV, një natë me Serena, jo ma ulone, si më shëja e, mos më shëja shtu ti më. Shiko, dhe ma ishi qikë fiksimin o zërma si 2 metra mashku, kam që e vogël jam që jam fanë se ajo të më zjarë, dhe më fëtosh i jenë surrejt. Ela! Please, mua! Një kumbaroj edhe pushtetit të Ramës. Jam veshën me të kuqë më zemra, do më fëtër se zbën sondë, s'ke ka shpo. Ate që se bëri për doja për 8 vjetë të bëri se rrëna me një video mesaj. Me një video. Ti duesh kështë opozita kuretare partia, ti direkt. Tani po e mbyll me vërtet. Jepish koleg. Po jap fundë kësa interviste. Ishtë intervista jonë e parë dhe ja kaluam shumë bukur bashkë Serena. Shumë vëllim derit, mirë pashin dhe natë e mirë nga ne. A do vini shumë mirë.